dhurata e vejushës. Jezusi shkoi dhe pasës i të pasurit po qitnin dhuratat e veta në arkëzën e lëmoshës. Po edhe një grua të vejë skamnore ku qiti 2 lepta dhe tha, për të vërtet po ju them, kjo vejush skamnore qiti më shumë se të gjithë, sepse të gjithë tjerët qitën ndër dhurata aq sa u tepruan prej pasurisë, kurse ajo qiti prej skamnit të vet gjithçka pati për jetesë. Jezusi paralajmëron ranimin e tempullit. Kur disa prej flisnin për tempullin se si është i stolisur me gur të bukur e me dhurata kushtimore, Jezusi tha, do të vijë dita kur në ndër të gjitha këto që po shihni, nuk do të mbetet as gur mbi gur pa u ranuar. Shenjalli salvimet e pyetën. Mësues, kur do të ndodhë kjo dhe cila do të jetë shenja se këto po fillojnë të ngjajnë? Ruajeni, u përgjigji, të mos t'ju gënjejnë, sepse shumë do të vijnë në emrin tim e do t'ju thonë, unë jam, dhe u afrua koha, mos shkoni pas tyre. E kur të dëgjoni se flitet për luftra e për kryengritje, mos u friksoni, sepse për të gjitha këto do të ndodhin me parë, por as atëherë nuk është menjëherë mbarimi. Atëherë u tha, do të ngritet një kom kundër një kombi tjetër, një mbretëri kundër një mbretërie tjetër, do të ndodhin tërmete të mëdha në vende të ndryshme, urije mortaj, do të ngjajnë dukuri të përfigurueshme dhe shenja të mëdha nga qielli. Mirëpo, para se të ndodhin të gjitha këto, do të vënë dorë në ju e do t'ju sllafojnë, do t'ju dorëzojnë në sinagogë, në burgje, do t'ju qesin para mbretërve e para qeveritarëve për shkak të emrit tim. Kjo do t'ju jap rast të jepni dëshmi. Mbani mend, keni nevojë që më parë të përgatitni mbrojtjen tuaj, sepse unë do t'ju jap zotërisë e fjalës dhe urtësinë në të cilën do të mund të kundërshtoj. As ti bëj ballë asnjë nga kundërshtarët tuaj. Do t'ju padisin madje edhe prifëtarit, vëllezërit farefisi e miqt dhe disa prej jush do t'i vrasin. Të gjithë do t'ju urrejnë për shkak të emrit tim, por se asnjë fije flokut do t'ju bjerë prej kokës. Me qëndresë tuaj do të shpëtoni jetën tuaj. Jezusi paralajmëron ranimin e tempullit. Kur të shihni se ushtria e rrethoj Jeruzalemin, dijeni se shkatërrimi i tij është afër. Kush të gjendet atëherë në Judea, le të ikë në male, kush do të gjendet në Jeruzalem, le të dalë prej tij, kush të ndodh në fushë të mos kthehet në qytet, sepse ato do të jenë ditë hakmarrje që të plotësohen gjithçka, tha Shkrimi i Shenjtë. Vaj në ato ditë për gratë shtatzane me fëmijë në gjinj, sepse do të jetë mjerim i madh mbi tokë dhe hillërim i kundër këtij popullit. Do të bien të vrarë nga tehi i shpatës, do t'i çojnë sklavët ndër të gjithë popujt, kurse Jeruzalemin do të shkelin paganët derisa të zgjasë koha e paganëve. Ardha e Birit të Njeriut do të ketë shenjat
në qiell, në hen e në yje mbi tokë, popull do të gjenden ngushtë të tmerruar prej gjemës së detit e prej valve të tij. Njerëzve do t'u dalë shpirti prej frikës dhe pritjes që do të ndodhë në botë, sepse trupat qiellor do të lëkunden, e atëherë do të shohin Birin e njeriut duke ardhur mbi yje me fuqi të madhe e me mallëri. Kur të fillojë të ndodhin këto, drejtohuni dhe çojeni kryet lart dhe dijeni se është afër çlirimi juaj, mësimi i fikut. Pastaj u tregoi shëmbulltyrën, varenje, fikun e të gjithë pemat. Kur të bulëzojnë dhe vetë e dini se vera është afër. Kështu edhe ju, kur të shihni se po ndodhin këto, dijeni se mbretëria e Hyut është afër. Por të vërtetën po ju them, nuk do të kalojë kjo brezëri derisa të ndodhin të gjitha. Qielli e toka do të zhduken e fjalët e tij nuk do të bien poshtë. Arrini gati. Keni kujdes vetëm që zemrat e tuaja ti mos kalamenden prej gjuksisë, prej shprenisë e prej kujdeseve të jetës, që ajo ditë të mos ju vijë papritmas, sepse ajo ditë do të vijë por si kurthi mbi të gjithë banorët e tokës së mbarë. Prandaj rrini zgjuar e lutuni në çdo moment që të mund t'u shpëton të gjithë këtyre që do të ndodhin, në të mund të qëndroni para Hyut të njeriut. Jezusi ditën mësonte në tempull, atëherë dilte për të kaluar natën në mal që quhej I Ullinjve. Mbar populli ngritej herët në mëngjes e shkonte tek ai në tempull për të dëgjuar